Jo, Albin Kurti prej fillimit ka dëshmuar që është vetëm demagog dhe asgjë tjetër. Ai fjalën Ljubić e ka përmend kot sepse ai kur ka qenë luftë nuk ka qenë i gatshëm me luftë, kështu që thjesht është një demagog. Edhe besoj qytetarët e Kosovës që janë të kuptuar ditë a ditës që nuk është asgjë puna e tij. Ai ka dështuar gjitha segmentet e tjera të qeverisjes në Kosovë dhe fjala e fundit që ka mbetë është të propagandoja të afut frikën popullit me lupën. Kosova nuk ka lupë, sepse luftën Kosova ka krynë vitin 1999. Edhe sot Kosova është e lirë, është e pavarur, edhe Kurti, besoj që i din gjitha këto, mirë po, si duke ta i ka dështu, i ka unë mudha në bërë, edhe ajo që i ka mbetë me bërë, me propagandu si gjë, do kemi luftë. Serbia këtë e erë së mërët me mormë. Këtë është Shqipëria. Kosova ka kry luftën, s'ka më rrezik. Na i kemi këforin këto që na mbrojnë ma. Unë nuk pesha atë rrezik, kështu. Liri. Nuk pesha, në ashtaj, s'po di, që farmenimi ka pas veç. Nuk ka rrezik. Kosova luftën e ka krye, s'ka më luftë Kosova. Kur ti ka hallë lufta, që robë, unë ashtë që ka zbohët, veqële zbesaj, që bëhet luftë, se më bëhet luftë, që shkatërohet. Më kënë të që luftë botënore, kë më kënë e s'ka sopla. Dytë se një kemi pashirën. Une për vjetër e do të vjetër. Nështë, po përmënim në ju, herinia, që më kënëon që këshë të shikë të njështë një, për shala zvjeda ju. E për juve, kom se, për dodo qka që ka i kanë bëhë këti shteti, une, vequrë që ka i nërësaj, dhe të bëhët. A për vihatëre, të rinis, edhe të mesave, të nipave, së të rinipave, s'ko më qefë. Jo, s'ma mërë mendja. S'ma mërë mendja. Dhe isa këto këfori dhe balza Amerikanën, bon stil Amerika, s'ma mërë mendja. Së është e mundja. Nuk besoj edhe pse Serbisë ne nuk i besoj, asë njëherë. Por unë mendoj që tani jemi krejt në një situatë të rej, sepse Kosova është po thuaj se që sa vite shtetë në konsolidim, edhe me forcat e sigurisë, edhe të policisë, edhe vedisimi popullit është ndryshe, po edhe politika geostrategjike në rajon është ndryshe. Dhe në rast se Serbia provokon, ne do të përgjigjemi, por kryeministri Kurti kishte me qenë më mirë të mirët me punë të përditshme të popullit me një situatë të tronë ekonomike, e në planin e sigurisë, ne i kemë aljatë strategjik. Vavaj, nuk e di ato do të me menuve të Albini, ajo t'i bojshë të sene, nuk jena na. Ne jena kur beqore, normi po të përshime, qika, qasë më shumë, asë më pak. Me të mirë, a?